Dhe vëmendja vazhdon të jetë në veri të Kosovës, edhe pas mbajtjes së këtij referendumi dhe katër komunave me shumicë serbe, me zotin Avni Islami, ekspert njohës të çështjeve të sigurisë, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen, kënaqësi që ritakohemi. Mirë se ju gjej, Denisa. Zotë Islami, kaloi rreziku së pari i stërvitjes ushtarake serbe në kufi me Kosovën? Unë vlerësoj që stërvitja ushtarake pranë kufive të Kosovës nuk kishte rrezik. Dhe nuk e konsideroj që është rrezik sepse një shtet brenda territorit të saj ka të drejtë që të kryejë stërvitje ushtarake në kohë të caktuar dhe kur të dojë vetë. Mirpo, këto stërvitje ushtarake konsideroj që është një presion psikologjik në raport me Kosovën, por edhe për vetë serbët e Kosovës, që t'i trimëroj dhe t'i inkurajoj për kërkesat të cilat i marrin nga qeveria e Serbisë ose konkretisht nga Aleksandar Vučić.